غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي يا ابن i falenderojmë Allahun në fuqi plot, i dërgojmë salavatet dhe shumë selame më të dashurit ton Muhammedit a.s. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shikues të nderuar, po takohemi sërish me porosit e radhës në vazhden e porosive dhe serialeve tona istigfari dhe duaja. Porosia e radhës për ditën e sotit është ka të bëj me një dua, një lutje shumë të rëndësishme, duaja apo lutja për largimin e brengave dhe shqetësimeve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma asaba abdan qattun hammin wala hazanin faqala, thot nuk ndodh që ta godet një njeri shqetësimi dhe brenga, nuk ndodh që një njeri të jetë i mërzitur dhe i brengosur. E nëse ai i thot këto lutje, tani po e fillojmë lutjen, duan e cila është për largimin e brengave dhe shqetësimeve, thot Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati bi yadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانا فرحا. بيغمبري عليه السلام ف آيت سليثت أو الله إم أو زوتيم أون يام روبئت يام إبيري روبئتند jam i biri i robreshës sate, fati im është në duar tua, caktimet dhe gjykimet e tua vlejnë për mbi mu, caktimet dhe kaderit për mbi mu është i drejt, të lus me gjith, të lus me gjdo emër apo me gjith emërat e tu, që ti e ke emërtu apo e ke qujt vetë vetën tënde, apo me ata emërat që u a ke mësu ndo njerit prej krijesave tua, apo me ata emrat të cilet i ke zbritur në librat e shejt, apo edhe me ato emrat të cilet i ke të ruajtur në dijen tënde të fshet, të lutëm, pas krejt kyre lutjeve, bëje dhe shëndreje Kur'anin pranver për zemrën time, bëje Kur'anin drit dhe nur për gjoksin tim, bëje Kur'anin shkëlqim të brengave të mija, largim të shqetësimeve të mija, thot pejgamberi sa, vetëm se ai i cili e lut Allahun xhalla uala me këto fjalë, vetëm se Allahu do t'ja largoj brengat, shqetësimin, dërtet dhe do t'ja zaventsoj me gëzim e hare. I than shokët pejgamberit alayhis salam, pasi i dëgjuan këto fjalë dhe këtë lutje, i than: "Ya Rasulullah, ela nata'allamha?" O i dërguari i Allahut, a ti mësojmë këto fjalë, këto lutje, këto dua? Pejgamberi alayhis salam tha: "Bala, yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha." Po, gjithsesi, gjithë ata që i dëgjojnë këto fjalë duhet të mësojnë këto fjalë. Do të thotë, hadithi është i vërtetë, e transmeton Imam Ahmedi edhe Sheikh Albani e konfirmon si hadith të vërtetë. Shikojmë së ndëruar, kjo lutje dhe kjo dua kaq e madhe. Që në fillim e pamë se në përfundimin e kësaj lutje, kur e pyetën shokët pejgamberin alayhis salam, a ta mësojmë këtë dua, pejgamberi alayhis salam tha: "Po, gjithsesi, gjithë ata që e dëgjuan këtë duhet ta mësojnë." Do të thonë është imperativ
Do në të thot është imperativ dhe obligim nga pejgamberi alayhis salam për ne që ne ta mësojmë këtë dua. Pastaj ne kemi nevojë. Kemi nevojë madje permanente ta mësojmë këtë dua. Dhe ta lusim Allahun fuqiplot me këto fjalë, nga se të gjithë ne jemi kandidat potencial që atakohemi dhe prekemi prej brengave, prej shqetësimeve, prej mërzive të ndryshme, prej derteve dhe të lashave. Andaj, nëse dëshirojmë që brengat dhe shqetësimet të jenë sa më largë prej neve, dhe jo vetëm kaq, po ato të na zëvendësohen me gëzim, me hare, me lumturi, me qetësi, atëherë pikërisht kjo është ajo lutja. Ajo lutja që pejgamberi alayhiselam na mëson që ne ti përgjërohemi, ti përulemi, ti përkushtohemi dhe ta lusim krijuesin ton. Gjelle gjelle e luhu me këto fjalë, kur robi me për ulljen, me të thellë, i bindur në Allahun gjelle u ala, një e konfirmon robrin e ti kur thot, o Allahu im, o Zotim, unë jam robit, dhe më thonë vazhdimisht e konfirmon robrin e ti në i Allahut, konfirmon saj i është nështruar Allahu gjelle u ala. Pastaj këtë konfirmim e vërteton duke thënë, jam edhe robi, jam edhe biri i robit tënd, jam edhe biri i robreshës sate. Pastaj robi e tërgon para Allahu xhalla uala knasin e ti, dhe sa i është i kënaqur me gjitha të cilat Allahu te baraka ve taala e ka ja ka caktuar atij. Thot fatim është në duart e tua, gjykimi jet i drejt për mi mu është i pakontestueshëm, caktimet dhe kaderet e tua për mbi mua gjithmonë janë të drejta. Pastaj fillon përgjërimin dhe lutjen me emrat e bukur të Allahut të barëk o atara. Me gjithë ata emra, gjithë ata emra që Allahu e ka cilësu dhe e ka emërtu vetë vetën e ti. Ata emra që Allahu u a kamësu krijesave të ti si kur pejgamberve të zgjedhur. Pastaj, ata emra që Allahu i ka zbrit në librat e shejt. Po në qoftë se edhe ata emra që nuk i din askush posa Allahut dhe që janë të ruajtur në dijen e fshehtë të Allahu xhalla wala, pastaj robi pas krejt këtij ndërmjetësimi, pas krejt këtyre lutjeve të fuqishme e kërkon prej Allahu xhalla wala që Kur'ani të jetë pranverë dhe freski për zemrën e muslimanit. Është interesant, ulemaja thon stina pranverës vjen më një herë pas stinës së dimrit. Karakteristikë dhe e veçantë stinës së dimrit është se natyra në stinën e dimrit pothuajse është e vdekur, nuk ka gjelbrim. Dhe automatikisht kur dimrin e pason stina e pranverës, i kthehet gjallëria, i kthehet jeta natyrës, ashtu edhe zemra ndonjëherë mund të lodhet, mund të plëgështohet prej harame dhe prej gjunave. Për ato pejgamberi alayhis salam me këtë lutje kaq të fuqishme e lutë Allahun xhallahu ala dhe kërkon që Kur'ani të jetë pranverë, të jetë një rigjallërim i ri për zemrën. Kur'ani të jetë ajo pranvera që ja kthen gjallërinë dhe jetën e vërtet zemrës dhe e bën atë të gjallë. Pastaj robi e lutë Allahun xhallahu ala duke thënë, ma ndriço gjoksin tim me Kur'an, ma mbula dhe ma mbush gjoksin tim me nur, me dritën dhe nurin e Kur'anit. Pastaj shkelqej brengat e mija, Kur'ani le ti largon brengat dhe shqetësimet e mija. Kjo lutje madhështore e lusim Allahun xhalla ve ala që të jemi prej atyre robërve të sinqert të Allahut që i përgjërohemi dhe i përulemi me përkushtimin maksimal, dhe e lusim Allahun xhalla ve ala të jemi prej të atillëve që lutjet tona asnjëherë të mos kthehen prapa e të mos ngelim duar bash. Allahu na i pranoft lutjet tona, Allahu na mëncof xhenetin neve dhe prindërve tanë dhe mbarë muslimanë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.